Hello. Hello, how are you? Good, thank you. Jabon, You? Jabon, pasha zot. Sa mirësi, për në qashtëm. Hey, a jeni mirë ju? Aj. Maja, Maja. Anesh di, Ajmo, Vetëm ajmo. Bravo. vaj. Vetëm vaj. Maja, Maja. I don't have chance. Ajde, maje, maje, maje. Unë s'kam shansë. Ma je. Fusten. Ma je. Ma Ajmo, je. braćo. Ma je Kate like. Ma je like in ma je. Bravo, bravo, Arma. Ma je. Ajde, ajde, Ma ajde. je. Crocodiles. Ma je. Ma je. Yeah, it's good. Ma je. Ma je. Oh, modern, very modern. Ma je. Hvala, Kočitena, Belka. te na u kočit, nuk i na të bo kur gjo. Sa ku se dua? Skuza. Se dua ku? Jo, u Kočitena, Ku, shë. ku, Sa ku? shanse. Very good. Martin Kuči. Munip. Official. Official, bravo, bravo, bravo. Ma Crocodile. ne, mlela, mlela, mlela. Vaj, Ma je, ma je, ma vaj, bravo, bravo. je. Ma je. Trebuie să fie two games. Two games, yes? We will play Okay, two. okay. Two Oh, games, good. yes, Okay. okay. Bravo, Tommy. Tommy. Bravo, Tommy, yes. Bravo, bravo. Bravo. Bravo, Armas. Tommy. Okay, vetëm pa Corleone, vetëm pa Tommy. 43 Bravo, anni. Tommy. Brava, mama. Bravo, Tommy, Spirit maje, maje Zrin. se ka nisë me Elena ju, maje. Zafirović, Maje se Indira, ka nisë me ju, Viktor maje. Petit, Piro. Maje, Ajmo, ajmo, maje. ajmo, ajmo, ajmo. 43 O te poena, nashtu ljudi. koqit krokodila, skuza që s'pi për mene, po nuk i shohëm. Nuk vi, nuk, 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 Na fale, po po qashtu. shqitët. Blendina, Blendina, bravo, bravo, krokodil Blendina. ka move. Krokodilla Një gjithë Blendina. për primolog në më shumë Yes. Bra, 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 bra. Bravo. Bra, bra. Tomi, Spaju, Tommy Blendina, Blendina Martin Martin Kuti, Kush. official, Munib, Djeli. Bravo Bravo, bravo, Shuni, bravo, bravo Shuni, Shuni. Blendina. Bravo Shuni dhe Blendina, pra në Brava. hnarët krokodilga. Brava. Ardi. Albania, bra. Yes, Zak, bravo. kushe ze, babljok. Martin Lenka, Kushi. leci, vređi, vređi u jami Bravo. nakru. Mane, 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 mane. Anonim. Anonim. Bravo, official, Maje, Maje, Shuni. Shuni. Bravo Avniju. Maje. Official. Petkovac. Maje. Maje, ta që ditë mi, maje, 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 maje. ti bja të vetë. Dobar Maje, maje, shqipa, maje. Blendina nuk nalet fis në kësula. Marrën Martin Kushi, kuqi, fes në bravo. kësula, bravo, bravo. Maje, së është shumë zetë, është shumë hot. Ku, dhe na u bo këto. Është shumë hot u bo këtu, Dhe e. zhiva e kuqe, do të gjithë mojnë vitu të rejna kuqe. Bravo, maje zhivën. Kuqina. Baci këtu, maje. Bravo, baci. Maje. Maje se, Valjon, bravo. maje. Bravo, bravo. Maje. Bravo. Magnum, rrëmpe e brez. Maje. Peshka Sa të e për tonë e milion dyrë. në Kosovar. Vetëm pak, vetëm pak, vetëm pak. Vetëm pak, vetëm pak, vetëm pak. Maje. Po na ku qitet Maje. shumë, nuk. Maje, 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 Valjon, maje. bravo, bravo. Bravo, Pashe bravo, shpigere. bravo, Shpirë, shpërndone. bravo. Bravo, bravo. Basi këtu, Minuta dhe bravo. fundit. DM, DM face. facility. Facility, Josh, yeah, Josh, DM, Josh. bravo. Basi këtu, maje, Valjo. mëllëshope, basi këtu. Imam dhe me nevre Mëllëshope. gjanë. Mëllëshope. Po të kanë shpeti Neve. ti. Neve. Qështë ka kapitohet. A, apo bem. Allora, scusate. Allora. Albania. Allora, Sicilia. Tanti che sto sempre a studiare come dove dei. Ma è. Da ci vediamo Ma è, ma è, ma è, ma è, ma è, ma è, ma è. Ma è bravo, ma è Given. Farmer. Ma è Bravo, Given, ma è Given dei fondi. Ma è, ma è, ma è, ma è, ma è. bravo. Ma è. Bravo. Bravo. Dilla Blendina con la cuscugon. Blendina, crocodile, che moda te proprio. Yes, mane, mane, Zambedri. Kate. Mane, Zambedri. mane, Non so se mane, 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 mane.
Mare funden. Mare funden. Mare funden. Maje, jemi shumë lakë. Edhe të të shikoni janë, okej? Jemi, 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 jemi.